zbuloi se Sara u lidh një ditë pasi u ndan, ish konkurentja fotografohet, krakët i djalit të panjohur nga programi. Atdheu ishte i ftuar në emisionin me Antonelën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku foli për ndarje nga Sara, arsyem se nuk flet me Andin dhe u përlot kur Antonela i përmendit të ëmën. A i tha me bindje se nuk do të ketë një rikthim e të ndërsa për mikun e ti, Andi, tha se e ka patur shok për rrugët janë darë për disa veprime që nuk i kam pëlqyrë. Kjo deklarate Atdheut erdi pasi Sara deklaroi para pak ditër se ato s'kan qënë të lidhur, por thjesht njohur më shumë. Mirë po ndërkohë që Atdheu shpreh se Sara u lidh një ditë pasi u nda nga ish konkurenti, u shfaq pran konkurenti tjetër në program, Alessandro Mehmeti. Ata shihen në mbrëmje pranë njëri tjetrit teksa duken mjaft të afërt. Madje kjo nuk është hera e parë që i kemi parë të shoqëruar bashkë, sepse disa herë më parë kanë qarkulluar edhe disa foto mes tyre.